Edhe ju këtë mendoni që agjerimi pra duhet ketë një vend shumë më të madh? Po, normal është se Shumë mund të qëndrueshëm? prej përvojës, sepse unë diku 10 vite kam agjeru dhe kam luajt futboll, sepse prej mbas luftës kam qenë 16 vjeçar dhe kemi fillu, edhe çdo vit ka pas kampionat dhe Ramazan. Kështu që është shumë me rëndësi të menaxhohet ajo koha e një sportisti në kohën e Ramazanit, sepse janë agjerimi, është syfyri, është stërvitja, është iftari, namazi i taravive, namazi natës, kështu që është një muaj shumë i ngjeshur për një sportist. Dhe nëse nuk menaxhohet shumë mirë, mund të ketë disa edhe pa gjumë, edhe pa shumë aktivitete. Kështu që duhet të menaxhohet shumë mirë. Dhe unë mendoj se me një bindje të mirë, me një menaxhim të mirë, edhe në këtë muaj do ta besimtari i cili është i devotshëm, edhe do të ketë sport, edhe aktivitet fetar. Jo, mendoj që në pozitën e një futbolldarësi është më e lehtë se sa në pozitën e një futbollisti, se pozita e futbollistit ka angazhime shumë të si shtat ju. Pozita e futbolldarësit është thjesht çështje vëmendje, çështje përjetimesh, sepse kam parasysh këtë që sidomos orari i agjerimit është një orar që kërkon një përqendrim më të madh shpirtëror, kërkon një meditim të thellë, kërkon jo se përjashton aktivitetet fizike dhe mund të ndodhë që pikërisht një ndeshje të merr nga ajo substanca e duhur shpirtërore, duke u rrëmbyer mbas ndeshjes, mbas anën emocionale. Dihet që futbolli ka emocione të forta, mundet të lëshosh nga njerë edhe gojen. Për atë thashë edhe ne duhet të menaxhohet shumë mirë kjo situatë në kohën e Ramazanit, shumë sprova, si të them të besimtarë, sepse e thatë bukur, shumë duhet sprova. Duhet të kanë kujdes të madh, sepse Ramazani është një obligim që nuk kalkulohet, nuk hin pazar me asnjë sen, asgjë tjetër. Kjo mendimi jam edhe duhet të jetë mendimi gjithë besimtarëve.